Cili është qëllimi i mësimit? Neve nuk i mësojmë gjërat për njohuri të përgjithshme, nuk i mësojmë gjërat që të jemi të ditur, nuk i mësojmë gjërat që të mos dukemi ignorant apo të dukemi mençur. Ne i mësojmë gjërat vetëm për një qëllim. Cili është qëllimi? Ti praktikoj. Unë nuk mund ta di një gjë nëse nuk e praktikoj. Ishte një mikesha ime që ishte fut në një kurs, ajo punon shërbim klienti, pshitse në një butik, edhe ishte fut në një kurs italishteje. Edhe i them, po të shne, po e kot ta kem këshu gjëndje, po ke këshu italian që të vinë dhe dyqani jo? Jo, tha. Ke italian që flet në telefon që mund bësh qatime këshu? Jo, tha. Po shne të duhet? Për çfarë arsye ty të duhet italishteja? Po e tha, ta kem këshu, tha, në gjep, ta kem këshu si këshu, është mirë. Është mirë. Okej, okay, po të lutem, dakord, për kulturë të përgjithshme, okej, okay, shumë mirë, po mos harxho kohën kot. Në mendimin tim, mëso një gjë që të duhet. Nëse ti je në shitje në butik, mëso shitjen. Futu në një program closer për shkakun, ose në një lexoj libër shitje, për çfarë dush, varet nga arsyeja që ti do. Po mos harxho kohën kot. Po se fut në kurs italishte je, ta kesh gjendje. Po futu në një kurs shitje që të shesësh më shumë që kjo të reflektohet tek praktika jote, tek mënyra e jetesës tënde. Në qoftë se ti po më thonë kod, okej, okay, është vendimi jot, po qëllimi është që neve të programi im, apo ajo që unë sugjeroj është që mësoj gjëra që ti ti praktikosh, pra si të përmirësosh ti jetën tënde, ta qosh jetën tënde në një nivel më të lartë. Ky është qëllimi mësimit, nuk është qëllimi mësimit, asgjë tjetër përveç këtij. Pra, ne mësojmë që të praktikojmë.